Çdo të entën e Divjak është i hapur tregu, kryesisht i mallrave industrial, por nuk mungojnë edhe produktet butësore për të cilat kjo zonë ndalon. Për Adrianet, tregtarët shprehnë se fuqia blerëse gjatë kësaj periudhe ka pësuar rënje të ndjeshme. Ata thonë se izolimi nga koronavirusi ka penalizuar shumë dhe po vijojnë të përballen me pasojat. Shumë dobët. Në raport me një vit më parë? Po, dobët, zbehet fjalë. Ka rënje? Ka shumë rënje. Kjo periudha ju ka... Na ka stresuar. Më shumë frikë, kemi frikë. Ruemi, sa do që ruemi, po pra frikë kemi. Ka specen ati e të tërë rëkaj si a kap njëri me do. Sa është? Nuk vejnë me të marrin, s'ka trekë. Po pëse? Po dyje? S'ka të. Po një vit më parë, që të ka qenë gjëndja? Më ndryshe ka qenë. Do për të gjëndja. Kjo periuda e koronavirusit ju ka të këtuar? Pa e dëmtoj gjithë, jo vëdhe mu. A rriti të mbunoni shkëndzimet? Unë jo me taksa, vështire kam. Nga në tjetër, konsumatorët tregojnë se çmimet në këtë treg nuk janë të përballueshme për disa kategori, si që janë pensionistët apo të papunët. Qitë shtreta jam, se janë të shtreta se nuk ka një fjallë popë, nuk ka legë. Ne jemi pensionistët, mi e ne pensionistët, po s'ka nasë ato, s'ka punë, janë pa punë njerëzit. Kjo periudha Covidit ju ka vështirësuar përballimin e jetesës? Ma ka vështirësuar shumë, kisa s'ka më. Një fjalë, nuk përballojmë as ilaçet që marrim. Ja. Mirë tjera më që s'po konsumojmë, po as ilaçet kemi të përballojmë. Tregu i hapur në Divjak çdo javë mbledh konsumatorë të shumë që gjejnë në këtë hapësirë produkte të ndryshme të përditshmërisë së tyre.